Mirëmëngjes edhe një herë tani nga këtu nga sheshi Skënderbej nën hijen e vetë atij profetit të historisë sonë kombëtare, Gjergj Kastriotit, ku do të kalojnë të gjithë udhëheqësit e Europës në datën 16 maj dhe këtu po bëhet edhe shtëpia e Europës me vizatimet e fëmijëve të të gjitha qyteteve të Shqipërisë për Europën. Këtu do t'i mikpresim të gjithë ata që do të vijnë në kryeqytetin e Europës Ballkanit. Nuk po zbuloj më shumë, por ky do të jetë një spektakël i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare dhe gjithë bota do t'i ketë sytë atë ditë nga Shqipëria, nga Tirana, nga sheshi i heroit tonë kombëtar. Shifemi pak më vonë, do jemi në Librazhd.